është një vllah musliman i cili ka 3 muaj që është udhëzuar në Islam, punon shofer autobusi gjatë punës, pasagjerët i kërkojnë që të vendosë muzikë. Vllai di shumë mirë që muzika është haram dhe zakonisht nuk vendos muzikë. Vllai thotë që e vendos ndonjëherë muzikë për shkak të kërkesave të shumta që bëjnë pasagjerët. Si duhet veproj? Ka këngë të cilat janë halal në Islam. Si për shembull këngët polifonike, tek cilat nuk ka vegla muzikore dhe cilat kanë kuptim të sakt dhe të mirë, si që janë këngët patriotike, këngët për familjen, që nuk kanë kuptimet këqia, që nuk kanë domethënie të këqia, këngët polifonike, për shembull janë prej këngëve halal, në qoftë se nuk kanë brenda vegla muzikore, ose nuk kanë brenda kuptimet të ndaluara. Prej këngëve halal gjithashtu janë këngët që janë këngët fetare, këngët fetare që flasin për nonën, për babën, për Ramazanin, për Allahun, për namazin, për Kur'anin. Po kusht të këngët fetare është që mos të kenë brenda vegla muzikore dhe mos të kenë brenda zë femre dhe mos të kenë kuptim i cili bie ndesh me normat e shëriatit. Nëse janë të këtila, këto këngë quhen halal dhe të lejuara. Kjo është një formë e dytë për dalë nga situata. Forma e tretë për dalë nga situata është se prishet kasetofonin. E në gjëja që ndodhin apo jo? Gjëja që ndodhin. Ka zgjidhje. Kush do me gjeti zgjidhje, e gjen zgjidhjen, inshallah ta. Jo prishet me gjithmend. Jo se ky duhet gënjej. Prishet me gjithmend. I heq një tel dhe i quhet i prish. Kështu që vjen atë. Pra, kush mundohet me gjithë një zgjidhje, ka zgjidhje halal. Inshallah ta.